Ky është procesi demokratik që për herë të parë grupi I rithemelimit partisë demokratike në Shkodër përmes statutit të ri të miratuar ban në strukturat e partisë demokratike për të zgjedhur nga antarësia dhe nga të simpatizantët e partisë demokratike të zgjedhurin e tyre që do të jetë nesër kandidat për zgjedhjet vendore të ditës të 6 marsit. Është procesi I parë në fakt që ndodh, për mua është shumë vonë në fakt. Partia Demokratike do duhej ta kishte bërë shumë më përpara, por mendoj që në këtë rast, edhe në këto kushte, ky proces që po bëjmë sot merr një vlerë edhe më të madhe se sa vetë demokracia merr në partisë. Sigurisht për zgjedhja midis kandidatëve nga antarësia është një proces demokratizimi partisë dhe për të Partia Demokratike ka pas shumë nevojë dhe unë këtë e kam thënë gjithmonë. Kështu në bazë të meritokratisë ne bëjmë të mundur që grupi I njerëzve, jo vetëm ai që do të jetë I pari, mendoj, por grupi atyre që edhe ata që janë përzgjedhur edhe sot për të qenë kandidat, por edhe ata që do të jenë në krye të kësaj liste, do të jenë ata të vlerësuari që do të mund të kenë edhe tagrin, edhe përgjegjësinë nga ana tjetër për të votuar nga qytetarët e Shkodrës për të qenë në drejtimin në rastin e bashkisë së Shkodrës, nesër pse jo në deputet në Kuvendin e Shqipërisë. Kjo e ndihmon patjetër dhe bën të mundur që një herë e një mirë Partia Demokratike të fillojë përmes një sistemi meritokracie dhe votimit të brendshëm, përfaqësimin jo vetëm në drejtimin strukturor, një domosdoshmëri kjo, por edhe në drejtimin e vendit. Dhe kjo mendoj që është merit e asaj çfarë statuti I ri, Kuvendi bëri të mundur përmes ndryshimeve statutore. Nga ana tjetër nuk e kam harruar, nga ana tjetër ky proces nuk ndihmon vetëm Partinë Demokratike, në këtë rast opozitën kryesore të Shqipërisë përmes rithemelimit të Partisë Demokratike. Ky proces që bëjmë më sot është një ushtrim demokracie, mendoj, për të gjithë sistemin demokracisë në vend. Dhe fakti që bëhet edhe në Shkodër, mendoj që I jep një vlerë të jashtëzakonshme, jo vetëm Partisë Demokratike, por I jep një vlerë të jashtëzakonshme sistemit të demokracisë që duan të ndërtojmë në vend, sepse nuk e kemi dhe nuk ekziston. Prandaj fakti që ky proces nis brenda forcës politike është një augur I mirë për nesër, jo vetëm për partinë, por shëguri I mirë shumë për të ardhmen e Shqipërisë. Ndryshe nuk kemi për të arritur kurrë, gjithmonë kemi për t'ju sjellë të njëjtës rrotull ku ai që është I pari shet votën, ai që është I pari shet partinë, ai që është I pari për interesa shet pushtetin, shet vendin, shet të drejtën, edhe kësaj që po sakrificën të gjithë këtyre njerëzve që e kanë bërë dhe po e bëjnë edhe sot, dhe mendoj që ka ardhur fundi dhe gjithmonë në çdo rast kjo mënyrë do t'i kthehet sa herë që drejtuesit nuk e sigurojnë atë që është mbështetja antarësisë për të drejtuar qoftë strukturat e partisë, po pse jo, edhe strukturat shtetërore, pushtetin vendor apo dhe institucionet e tjera në nivelin qendror. Sigoni ta humbni bashkinë Shkodër. Shihet diçka tjetër tuaj zonja Ademi për te aty statusi që keni sqaruar? A shihet diçka tjetër? Jo, është e qartë, un kam kanë krejtë qartë besoj. Dhe jam përpjekur që të jemi strukturuar dhe e qartë për të gjithë, në mënyrë që të gjithë ta lexojmë ashtu sikur se unë e kam shkruar, duke qenë bindur për një hap që mendoj që nuk është përfaqësimi I të gjithë atyre njerëzve që duhet dhe mund të drejtojnë vendin, Shkodrën në këtë rast, duhet jetë një grup, I cili pjesë e grupit jam edhe vetë, patjetër. Unë jam në kryesinë e Partisë Demokratike, jam një nga ata që e kam mbështetur të gjithë lëvizjen e Partisë Demokratike të doktor Sali Berishës pa tjetër, por e të grupit të rithemelimit Partisë Demokratike, duke qenë aktive dhe dhe të vazhdoj të jemi aktive për këtë, dhe pikrisht duke bërt mundur që këtë grup të votohet dhe të sigurohet që të kemi një pjesëmarrje sa më të mirë të njerëzve që mbështesin të gjithë kandidatët, pa tjetër një do të sigurojmë një maksimalizim të përfaqësimit të qytetit, por edhe një thirrje për të gjithë qytetarët për të votuar me datën 6 mars, sepse çështja nuk është vetëm, nuk bëhet fjalë për bashkinë Shkodër. Bëhet fjalë për një leksion demokracie që të gjithë ne duhet ta japim, jo vetëm në Shkodër, por në të gjitha bashkitë e të gjithë vendit. Fatkeqësisht, gjykata kushtetuese, sikur sa e mani mend, ka një përpjekje e jashtëzakonshme imja, nuk e bëri hapun, nuk e mori në shqyrtim dhe një farë mënyre refuzoi duke
duke shpërdoru edhe përgjithsinë që kishte marrë si gjykat për ta shqyrtuar si një kërkesë, kjo jo vetëm e shoqatës bashkive të Shqipërisë, po si një kërkesë që vinte edhe nga të gjithë ndërkombëtarët. Fakti është që po të bëjmë këtë në 6 bashki, mendoj që pavarësisht ne nuk mundem ta bënim për 61, por do fillojmë nga 6 për të arritur te 61 dhe për të arritur që një herë mirë këtë sistemin e manipulizuar të shtetit kudo në çdo qeliz, të fillojmë ta zhbëjmë nga Shkodra, nga bashkitë e tjera, pse jo, edhe në zgjedhjet, se zgjedhjet e tjera kemi shpejt. Ju keni dhe mendoj që do duhet të përballemi. Ne do humbim bashkinë Shkodër. Ne do fitojmë bashkinë Shkodrës. Ne do fitojmë bashkinë e Shkodrës. Mjafton të kthejm pak kokën nëse doni ju edhe kamerat. E të shohim të gjithë angazhimin e anëtarëve të Partisë Demokratike në një proces primar të dëshëruar, gjë që garanton një angazhim. Gjë që unë mendoj që në krizë është zoti Lulzim Basha dhe mendoj që ky leksioni që japim për ditë e çon atë edhe më shumë e përdit në krizë. Nuk jeni më pjesë Partisë Demokratike, jeni lista non grata e Sali Berishës ta Lulzim Basha një natë më parë. Unë nuk e njoh, unë e thash edhe më përpara, nuk e njoh. Nuk e di kush është Lulzim Basha, të them të drejtë. Zotë Ademi, ju keni folur në 6 vite drejtimit Bashkisë Shkodër për një model suksesi, e keni quajtur drejtimin tuaj, keni folur për ndryshime rrënjësore, por nga ana tjetër një model i tillë pse duhet të ndërhiqej? I jeni druajtur votës së demokratëve, jeni akuzuar si një përçarëse e Partisë Demokratike të Shkodrës që keni ndërtuar struktura paralele. Rasti sot është që të mos marrim me analizën e Voltana Ademit, mendoj që kemi për të pasur prap kohë edhe intervista, unë këtu do jam në Shkodër çdo ditë. Mendoj që procesi politik që po bëjmë sot është pjesa më e rëndësishme e një procesi demokratizimit. Partisë Demokratike mbi të gjitha në një funksion të vetëm, të përçporur një herë mirë monopolizimin e shtetit nga Idi Rama dhe Lulzim Basha. Në qovë se ne të të bëjmë të mundur, mendoj që vendit i hapet një perspektiv krejt tjetër, Shkodrës pa tjetër i hapet një perspektiv krejt tjetër, minimalisht fillojmë të gjithë kemi një marzh më të malë si vend, si qytetar, si shqiptar, lirije, për kundrejt një ndrydhje dhe një presion i tjerë zakonshëm që mjafton të pyesni veten gjithë secili ka. Po do t'ju shohim pas ti mandatin. Në Shkodër në funksion të asaj që di të bëj më mirë profesionit tim, por nga ana tjetër edhe në funksion të aktivizimit tim politik, i cili do të vijoj të jetë në të njëjtën mas dhe në të njëjtën fuqi sa ka qenë më përpara. Pse jo, duke pas edhe më shumë kohë edhe më shumë. Keni edhe një mesazh për atë demokratë që ende janë të dyzuar mbi këtë që po ndodh brenda Partisë Demokratike, meqense Shkodra është një bastion? Mendoj atëherë, nuk do vendos Sali Berisha kush është kryetari i Bashkisë së Shkodrës. Nuk do vendos grupi rrethemelimit kush do jetë kryetari i Bashkisë së Shkodrës. Nuk do vendos Sali Berisha apo kryetari apo grupi rrethemelimit kush janë deputetët nesër. Sali Berisha ka bërë të mundur dhe grupi i rrethemelimit, pse jo, të gjithë demokratët e kuvendit, kanë bërë të mundur që t'i japin një fuqi gjithë se cilit prej nesh për mes votës. Dhe thirrja ime është që ushtrojeni këtë të drejtë. Unë jam e lumtur që ne ja kemi arritur kësaj dite. Jam e lumtur që më në fund ne arrim të kuptojmë që sistemi primar i përzgjedhjes së kandidatëve për të marrë përgjegjësinë e drejtimit bëhet pikërisht nga forca politike, por jo nga përfaqësuesit apo nga delegatët, apo nga kryesia me 5 veta, bëhet nga njerëzit. Mendoj që kjo është fuqia që na ka dhënë statuti i ri, na ka dhënë fuqia, mundësia e ndryshimit të Partisë Demokratike. E kemi kërku shumë herë, unë s'kam për shumë, shifë një intervistat e mija më përpara, edhe para disa vitesh. Problemi është sistemi i demokratizimit brenda partive për të siguruar demokratizimin e vendit. Hajde ta bëjmë të mundur dhe thirrja ime është me arni pjesë në votim. Sot votoni për atë që ju mendoni që nesër do të jetë përfaqësuesi juaj. Faleminderit.